E ftohje në motit, javën e ardhshme, pritet të shtohen edhe rastet me grip. Kurba e infektimeve po shkon drejt pragut e epidemisë, duke kaluar shifrën e 15.000 rasteve në javë. Mjekët flasin për situatën që sipas tyre është e zakont për dimrin, ndaj për fëmijët dhe të moshuarit rekomandohet kujdes i shtuar. Moti acart që do të mbërthejë Shqipërinë për 5 ditët e ardhshme, pritet të rëndojë edhe situatën gripale në vend. Kurba e infektimeve nga gripi A H1N1 dhe ai tipit B po rritet në mbi 15.000 raste në javë. Mjekët flasin për dominim të tij në këtë periudhë, por edhe rrezik për mbivendosje me virusin e tij respirator në qarkullim. Ato që qarkullojnë, pak të qarkullojnë dhe në botë, janë gripi, Covidi dhe dediku RSV-ja. Dhe frika domethënë e periudhës pas pandemisë kjo ka qenë që mos bëheshe një triple pandemi, do më thënë një pandemi treshe, si të e qujnë to, që tjetë grip, RSV edhe COVID-19. Në gjitha të situata nuk është duket alarmante. Rritja e mundshmërisë nga infeksionet respiratore ka shtuar urgjencat spitalore, si në moshat pediatrike, ashtu edhe tek të rriturit. Edhe pse jemi drejt pragut e epidemisë së gripit, mjekët nuk e cilësojnë një situatë të pazakont, krahasuar me vitet e tjera. Ndërkohë në shumë shtete është konfirmuar qarkullimi edhe i variantit të JN1 të koronavirusit. Përjashtim nuk mund të bëjë as vendyn, edhe pse ende nuk ka konfirmim zyrtar. Mikrobiologu Andi Koraqi thotë se shenjat e këtij nën varianti janë të ngjashme me gripin. JN1-shi, duke qenë që ka një paratë më të lartë, do të thotë vëmendja e këtyre agjensive, pra CDC-së, SDC-së dhe OBSHS është shtuar në faktin se si do evolojë. Dhe është vëmendja është përqendruar këtu se është domethënë variantet e tjera janë zvendosur pothuajse të gjithë me JN1-shin. Po deri tash akoma nuk ka asnjë evidencë që ka sëmundshmëri më të lartë. Plus kësaj, më thënë është edhe nga pikpamja klinike është shumë e zorshme që të dallohet nga gripi. Sipas buletinit javor të Institutit të Shëndetit Publik, Tirana dhe Gjirokastra kryesojnë në rang vendi për numrin më të lartë të rasteve me grip dhe infeksioneve respiratore. Ndërkohë deri tani është konfirmuar një viktim nga gripi stinës. Komisioni i Reformës Zgjedhore dështoi të ulë palët për diskutuar pasi opozita e bllokoi atë me argumentin se kërkojnë ndryshime në bashkëkryetarin Enkelejt Alibeaj. Nga ana tjetër, i besuari Lulzim Bashës kërkoi ndihmën e Lindita Nikollës, ndërsa majoranca paralajmëron demokratët që edhe ajo ka planet e saj për reformën zgjedhore. As reforma zgjedhore nuk e zmbrap si opozitën nga aksioni bllokues në kuvend, ku nuk lejoj që lejen e punimeve të komisionit të posaçëm. Të shumt në numër mbi populluan sallën e mbledhjes, duke mos u lënë as vend për të ulur deputetëve antarë të Partisë Socialiste. Në karrikën e bashkëkryetarit socialist Damian Gjiknuri ul Albana Vokshi, bashkëkryetari tjetër Enkelejt Alibeaj as nuk u shfaq dhe Lindita Metaliaj e pati të lehtë t'ia bllokonte ulsën. Replikat me tonë të larta mes Flamur Nokës dhe Damian Gjiknurit u mundua t'i zbus Fatmir Mediu, i cili për disa qaste i soli buzëqeshjen deputetit socialist. Nga radhët e majorancës, ai që u lodh më shpejt nga të qëndruarit në këmbë ishte Blendi Klosi, duke braktisur i pari mbledhjen e paqelur ende. A zëm vendin mua? Mama ka dhënë vendin popullit me votën e tij për emër. Ata kanë zënë karrigen. Ti mbajnë karrigen. Pasi nuk i bindi dot demokratët për të vijuar mbledhjen, bashkëkryetari socialist jashtë tregoi edhe dy anëtarët e komisionit, të cilët nuk i kishte parë. Zoti Bilbi Bashi nuk e kishin sjell. Edhe Ali Ben siç duket nuk e kanë lejuar të vijë. Nëse opozita nuk do të bëhet pjesë, do gjenë në një mënyrë që reforma të shtyhet përpara. Moslejimin e zhvillimit të mbledhjes së komisionit, kreu i grupit parlamentar demokrat e argumenton me vendimin e majorancës për të mbajtur si bashkëkryetar të opozitës Enkelejt Alibeaj kundër vullnetit të tyre. I dhanë besimin për dy vite ta bënin reformën zgjedhore, e mbajtën të bllokuar. Kanë humbur besimin e atyre që i kanë mandatuar. Sot opozita nuk ka bllokuar komisionin e reformës zgjedhore. Është majoranca që ka bllokuar pjesëmarrjen e opozitës në komisionin e reformës zgjedhore, sepse ka si qëllim të bllokojë reformën zgjedhore.
Skenat e para përmes medias nga selia provizore e Partisë Demokratike të Lulzim Bashës, Enkeled Alibea i quajti veprimet të turpshme të demokratëve, ndërsa për të vijuar me Komisionin e Reformës Zgjedhore kërkoi ndihmën e kryetares së kuvendit Lindita Nikolla. Kryetaria e kuvendit, zonja Nikolli, duhet të siguroj mbarvajtjen e procesit e për këtë, me instrumentat që ja kanë dorë, do duhet një orë e më parë të marrë masat. E dim shumë mirë që shfaqje të tilla të shëmtuara janë në funksion të pushtetit e janë në funksion të kryeministrit. Skenat në kryesinë e kuvendit nga godina përballë kryeministrisë janë lexuar si një refuzim i opozitës për të përballur me argumenta me mazhorancën. Nëpërmjet një reagimi ministrja e shtetit për marrëdhëniet me parlamentin, Elisa Spiropali, paralajmëron Partinë Demokratike që të mos harrojë se Partia Socialiste nuk do t'i presë pafund, pasi ka dhe ajo idetë e saj për reformën zgjedhore. Ilir Meta e quan komisionin e posaçëm të reformës zgjedhore si një farsë, sipas kreut Partisë Lirisë. Bashkëkryesimi dhe shumica antarëve i takon asaj që ai e quan opozitë reale. Përballë paralajmërimeve të mazhorancës se mund ta miratojë në mënyrë të njëanshme reformën zgjedhore, aty CNN pyeti Metën nëse edhe kjo reformë mund të miratohet pa opozitën, siç ndodhi me ndarjen territoriale të vitit 2014. Partia e Lirisë i ka gati propozimet e saj për reformën zgjedhore, por nuk do i depozitojë në komisionin aktual. Këtë deklaroi kreu i saj Ilir Meta, duke e cilësuar si farsë për bërjen e këtij komisioni. Sipas tij, qeveria nuk do që të bëjë një reformë në bashkëpunim me opozitën. Në të kundërt, thotë se bashkëkryesimi do ishte dhënë asaj që ai e quan opozita e vërtet. Është shumë e qartë që bashkëkryesimi i takon opozitës dhe është shumë e qartë raporti i forcave në opozitë, raporti i forcave në parlament. A dy CNN i rikujtoi se në vitin 2014, kur bashkëqeverisë me Edi Ramën miratuan pa opozitën reformën administrative territoriale, me ta shpjegon pse nuk heq paralele mes dy zhvillimeve politike. Edhe është një shprehje shumë e gjetur që në nivelet e larta zakonisht nuk ka gabime, por ka tradhti. Partia Demokratike zgjodhi të bojkotonte. Në vlerësimin tim sot, ishte një marrëveshje e qartë që atëherë midis Bashës edhe Ramës. Sepse nuk ishte asnjë arsye pse të bojkotonte, përderisa kjo ishte një reformë madhore, e para, e dyta, kjo ishte një reformë e domosdoshme. Nuk pranon të komentoj firmën e Bajram Begaj që dekretoi ligjin për komisionet hetimore, por zgjodhi të veçojë se edhe presidenti që pasoi në krye të shtetit ka dalluar egres në draftin e mazhorancës. Ligji i bërë nga mazhoranca ishte dhe mbetet qartësisht një ligj minues, të cilin për fatmirë ka konfirmuar edhe vetë presidenti aktual, duke e vlerësuar si regresiv. Pasoj, arsye përse është firmosur, mbetet një e drejtë e tij. Pavarësisht dekretit prezidencial, Meta i qëndron mendimit se ligji i ri cenon transparencën dhe llogaridhënien në parlament. Cili është qëndrimi i Partisë së Lirisë në raport? Kërkesa do të vijojë të jetë lartë, por kushtet e dhënies së kredive do të shtrëngohen. Është ky paralajmërimi i Bankës së Shqipërisë, veçanërisht për ata që duan të marrin hua për të bler shtëpi. Shqiptarët do ta kenë më të vështirë të marrin kredi këtë vit. Banka e Shqipërisë parashikon se kushtet nga institucionet financiare do të shtrëngohen, e kundërta pritet të ndodhë për bizneset. Në tremujorin e parë të vitit 2024, standardet e kreditimit priten të lehtësohen disi në segmentin e biznesit të vogël e të mesëm, si dhe në kredit levruar me qëllim financimin e investimeve. Standardet e kreditimit për individet pritet të shtrëngohen disi në tremujorin e parë të vitit 2024, kryesisht në kredit për blerjen e banesave. Nga ana tjetër, në vrojtimin e fundit të aktivitetit kreditues, Banka Qendrore vlerëson se kërkesa për huamarrje do të vijojë të jetë lartë, veçanërisht në muajt e parë të vitit. Në tremujorin e parë të vitit 2024, bankat presin që kërkesat për kredit të jenë sërish të larta, si në financimet e konsumit, ashtu edhe në blerjen e banesave. Kërkesa për kredi e bizneseve pritet të vijojë lart, si në financimin e investimeve,
ashtu edhe në mbulimin e nevojave për likuiditete. Në raportin e publikuar, Banka e Shqipërisë tregon edhe njëri ndër shkaqet kryesore të uljes së ndjeshme të nivelit të kredive të këqija gjatë vitit të shkuar. Raporti më i lartë i kredive të refuzuara në këtë tremujor u nxit kryesisht nga faktorët që reflektonin historikun e kreditit për individët, të tillë si historiku i marrëdhënieve me bankën dhe i regjistrit të kredive. Shkalla e miratimit të kredive për bizneset u raportua me uljet në tremujorin e katërt. Veç kushteve, qytetarët dhe sipërmarrësit shqiptar pritet të përballen këtë vit me shtrenjtim të kësteve të kredisë për shkak të rritjes së normave të interesit të bonove të thesarit 12 mujore. Serbët e Kosovës janë organizuar masivisht për të firmosur peticionet për largimin e kryetarëve shqiptar edhe në Zvečan dhe Zhubin Potok. Organizatorët pretendojnë se i kanë mbledhur në shkrimet e nevojshme, madje edhe më shumë se aq. Kjo radhe gjatë është mbledhur vetëm për të vendosur një firmë. Kështu nisi peticioni i komunitetit serb për shkarkimin e kryetarit të komunës së Zveçanit Ilir Peci, që mori mandatin në zgjedhjet shumë të kundërshtuara të prillit të kaluar. Darko Vukašinović, organizatori i peticionit, tha se qytetarët janë përgjigjur thirrjes së tij duke marrë pjesë në mënyrë masive në nënshkrimin e dokumentit. Ai shprehu bindje të plotë se do të sigurohen 1411 firmat e nevojshme për shkarkimin e kryetarit. Ftoj të gjithë qytetarët e Zveçanit që do dalin në numër sa më të madh për të shkarkuar kryetarin e palishëm të komunës së Zveçanit. Shpresoj se do ta përmbushim numrin e nevojshëm nga 7052 votues sa kemi në Zveçan, na duhen 20%, përkatësisht 1411. Pres që Zveçanasit të përmbyllin këtë që e kemi filluar dhe ta largojnë uzurpatorin e komunës. I njëjti skenar është parë edhe në Zubin Potok, ku qytetarët e Kosovës nga komuniteti serb nisën peticionin për shkarkimin e kryetarit atje. Organizatorët pretenduan se do t'i siguroj 1.347 firmat e nevojshme, madje edhe më shumë se aq. Ndërkohë të martën nisën peticionat për shkarkimin e kryetarëve shqiptar edhe në Mitrovicën e Veriut dhe Leposavić. Pas mbledhjes së firmave, ato do të verifikohen nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve dhe më pas do të kalohet me shkarkimin e tyre. Më pas, presidenti Avjosa Osmani do të caktoj datën për zgjedhje në 4 komunat veriore të Kosovës. Bashkimi Evropian kritikon vendimin e Bankës Qendrore të Kosovës që ndaloi përdorimin e dinarit brenda Republikës. Zënësi Petrostano tha se kjo mund të ndikojë negativisht në stabilitetin në teren. Ne ende po analizojmë dhe kërkojmë sqarime lidhur me vendimin, arsyet, motivet dhe implikimet që mund të ketë. Në përgjithësi presim që Kosova dhe Serbia të shmangin veprimet e pakoordinuara të cilat nuk shkojnë në frymën e normalizimit të marrëdhënieve dhe që mund të kenë një ndikim negativ në stabilitetin në teren. Ne nxisim dhe u bëjmë thirrje të dyja palëve që ta adresojnë këtë çështje në kuadër të dialogut të lehtësuar nga Bashkimi Evropian. Për Kosovën, ndërmjetësuesi për dialogun Miroslav Lajçak është totalisht i dështuar në punën e tij gjatë një interviste në RTK. Ministra e Jashtme Donika Gërvalla tha se rasti i sulmit në Bajnsk është dëshmi e qartë për këtë. Sepse nuk mund të fusim në një kallëp shtetet anëtare të BE-s me institucionet e BE-s të cilat, dhe ajo duhet thënë qartë, kanë dështuar në përpjekjet e tyre për të sjellë paqe afatgjatë në rajonin tonë. Pra veprimet e gabuara në kontinuitet, vlerësimi i gabueshëm i situatave të ndryshme, i provokimeve të ndryshme që kanë ardhur nga Serbia, kanë sjellë në situata tepër të tendosura në vendin tonë. Ka pasur vlerësime të ndryshme nga ana institucioneve të BE-s, të cilat kanë quar në një vlerësim të gabuar të asaj çfarë ka ndodhur në Kosovë, edhe fakti që BE-ja, edhe pas deklaratave dhe rezolutave të Parlamentit Evropian, edhe pas deklaratave të ndryshme të vendeve anëtare të Bashkimit Evropian, BE-ja si institucion, pra ajo pjesë e institucioneve të BE-s e cila merret me politikën e jashtme të BE-s, konkretisht zyra e Borrellit, që nuk kanë arritur të japin verdiktin e qartë rreth asaj që ka ndodhur në Bajnsk. Bombardimet amerikane dhe britanike nuk po e ndalin fushatën e sulmeve të rebelve Huthi në detin e Kuq. Këtë e tha presidenti amerikan Joe Biden, dhe më njëherë më vonë militantët që kontrollojnë pjesë të Jemenit shenjestruan anije të Shteteve të Bashkuara. Pentagoni thotë se nuk është në luftë me rebelët,
por po vepron për qëllime mbrojtëse. Tensionet në lindjen e mesme mbeten të larta. Rebelët Huthi ndërmorën një val të re sulmesh raketore ndaj anijeve në pronësi të Shteteve të Bashkuara të Njëjtën, pasi presidenti amerikan Joe Biden deklaroi se sulmet amerikane nuk e kishin frenuar fushatën e militantëve në detin e Kuq. Pentagoni tha se nuk ishin shkaktuar dëmë ose plagosje, pasi rebelët lëshuan dy raketa ndaj anijes MV Chem Ranger. Sulmi pasoi një raund të 5 bombardimesh nga forcat amerikane dhe britanike kundër militantëve që kontrollojnë pjesë të Jemenit ditën e njëjtë. I pyetur nga gazetarët nëse bombardimet kundër Hudhëve po funksiononin, Biden u përgjigj: nëse po pyesni nëse po i ndalojmë ata rebelët Huthim, jo. A do të vazhdoj? Po. Komanda qendrore amerikane që mbikëqyr operacionin e Shteteve të Bashkuara në lindjen e mesme tha në një deklaratë se kishte ndërmarrë sulme ndaj dy raketave kundër anijeve të rebelëve Huthi, të cilat synonin të godisnin shënjestra në detin e Kuq. Por megjithse përplasjet po intensifikohen, Pentagoni sqaroi se SBA nuk është në luftë me militantët në Jemen. Sipas autoriteteve, veprimet e Washingtonit janë të një natyre mbrojtëse. Në një fjalim me tonet e ashpra të njëjtën, lideri Huthëve tha se për ta konfrontimi direkt me Izraelin, SBA-n dhe Britaninë e Madhe ishte një nder i madh. Sulmet e rebelëve ndaj anijeve tregtare ndërkombëtare në detin e Kuq nisën në nëntor, si një formë solidariteti me palestinezët, si kundër përgjigje SBA dhe Britania e Madhe. Nisën sulmet ajrore ndaj pozicionëve të rebelëve Huthi në Jemen më 11 janar. NATO do të nisë stërvitjet më të mëdha ushtarake që prej luftës së ftohtë për të treguar Rusisë që mund të mbrojë territorin e vet. Operacioni pakzuar si mbrojtja e palëkundër 2024 do të përfshijë rreth 90.000 trupa, mes tyre edhe nga Suedia jo anëtare. Janë cilësuar si lojrat më të mëdha të luftës në dekada. Bëhet fjalë për stërvitjen e re ushtarake të NATO-s që do të nisë javën e ardhshme dhe do të përfshijë rreth 90.000 trupa, mes të cilve edhe nga Suedia që ende nuk i është bashkuar aleancës. Operacioni pakëzuar si Steadfast Defender 2024, apo mbrojtja e palëkundur, do të zgjasë disa muaj, dhe synon të tregoj se NATO është në gjendje të mbrojtë të gjithë territorin e vetë, nga agresioni i mundshëm i Rusisë. Këtë e tha komandanti i lartë i aleancës për Europën, Christopher Cavoli. Këto do të jenë stërvitje më të mëdha të NATO në dekada dhe do të simulojë një skenar konflikti kundër një kundërshtari të afërt. Operacioni do të tregojë aftësinë e aleancës për të përforcuar zonën euroatlantike përmes lëvizjes së forcave nga Amerika e Veriut. Deklarata sugjeron se një numër i madh forcash amerikane do të stacionohen në kontinentin e vjetër për stërvitjet. Cavoli tha se operacioni do të tregojë unitetin, forcën dhe vendosmërinë e aleatëve për të mbrojtur njëri tjetrin. Të paktën 1.100 mjete luftarake do të marrin pjesë në lojrat e luftës, përfshirë 133 tanke dhe mjete luftarake të këmbësorisë, bashkë me 50 anije, nga aeroplan bajtëse tek bombarduesit. Atyre do t'i bashkohen 80 helikopterë, dron dhe avion lufte. Njoftimi vjen teksa lufta ruse në Ukrainë ka ngecur në një pikë të vdekur. NATO si organizat nuk është e përfshirë direkt në konflikt, por njësër shtete shantare e kanë bështetur Kievin me armatime. Moska prej dekadash ka shprehur shqetësimin për zjerimin e NATO-s drejt kufive të saj, duke e konsideruar këtë si një kërcënim ekzistencial. Shkues nderuar, ishte gjithçka për aty sot. Ju kujtoj për zhvillimet më të fundit, na ndiqni në faqen tonë zyrtare @dysjen.com. Bashkë kemi përfunduar këtu, ju pafshim.